Fluksi i shtuar i fëmijëve të prekur nga virozat ka rritur numrin e urgjencave pranë qendrës spitalore universitare Nën Tereza, por edhe pranë qendrave shëndetësore. Mjekët këshillojnë që prindrit të mos qëndrojnë me orë të tëra në radhëpritje pranë qendrës spitalore, por të marrin shërbim në 4 pikat e qendrave shëndetësore në Tiranë, të cilat shërbejnë edhe si pika urgjenca. Shkojmë drejt qendrës shëndetësore numër 8, e cila qëndron e hapur pa ndërprerje për urgjencat pediatrike. Mjekja Amarilda Alushaj ka qenë gjatë gjithë natës në turn dhe po pret edhe vizitat e turnit të parë. Gjatë natës, thot ajo, prindrit ende e synojnë më pak mjekun e qendrës dhe preferojnë më shumë urgjencën e spitalit. Unë brëm kam qenë turni i tretë dhe sot më ka rastisur që t'i jem edhe turni i paroje. Edhe pse është ditë festash, këtu ka shërbim 24 orë. Është pak i ulët përsa i përket turnit të natës, sepse njerëzit janë më të priru që të dynden dhe të shkojnë drejt urgjencës pediatrike në QSOT. Vizitat në qendrat shëndetësore i japin mundësi fëmijës të mos ekspozohet ndaj infeksioneve të tjera në spital. Por duke pasur parasysh që radhët atje janë shumë të gjata, duhet të presësh me orë të tëra, fëmijë me viroza ka dhe je më i rrezikuar që ti të prekesh më shumë nga këto viroza sesa në qendrën tonë që kuptohet që radha do të jetë më e pakës sesa në urgjencën pediatrike. Aktualisht mbi zotrojnë infeksionet virale të cilat shoqërohen me temperaturë të lartë për disa ditë, por e menaxhueshme në kushte shtëpia. Viroza janë me simptoma të tilla me temperaturë të lartë, djegje fyti, diarre, të vjella. Ka raste që zgjasin tek 3 ditë, ka raste që zgjasin edhe 5 ditë. To simptoma nuk ka nevojë që të përdoret antibiotik. Antibiotiku do të përdoret vetëm në ato raste kur simptomat persistojnë më gjatë se sa 5 ditë, sepse zakonisht virozat zgjasin 3 ditë deri në 5 ditë. Qendrat shëndetësore që presin urgjenca në çdo orë të ditës dhe natës janë ajo numër 8 pranë sheshit Wilson, numër 7 në Laprak, numër 6 në Kombinat dhe ajo numër 10 pranë zonës së Uxhakut.